أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë ndriçuar besimtarit në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe sot jemi në hadithin 596 që nga fillimi i librit, apo hadithi 9 në këtë kapitull, dhe hadithi i fundit, të cilin ne transmeton Atija ibn Urwata as-Sa'diyu radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: la yablughu al-'abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi bas. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Thot Atija ibn Urwata as-Sa'diyu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: robi nuk arrin gradën e të devotshmive derisa nuk e lën atë që s'ka gjë, duke u rujt për asaj që ka gjë. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhiu dhe ka thon hadithi është hasan. Ne kemi sharuar në dersin e parë se ky hadith është dhaif, është i dobët sipas sharrimit të ulemave, dhe për arsye që kemi përmend në dersin e parë dhe pastaj kemi fol gjithë desin për shkencën e hadithit dhe rëndësinë që ka njohja e kësaj shkencë. Dhe që neve si shqiptar, në ka dërua Allahu Gjellar që këtë shekull, djetarët matë me të hadithit, tjenë djetarët shqiptarë. Dhe alhamdulillah, që Allahu i madhërisht në ka mësu edhe neve, si o gjallarë të rritë, marri për dijes të tyre, dhe të përcjellim atët të popullit. Pastaj fillum forën për sahabiun, cili për herë të parë është përmend në këtë hadith, mas këtyre haditheve, dhe filluam të përmendim disa mësime dhe porositë që dalin nga ky hadith, pasi që kuptimi i asaj që është në hadith është thënë edhe në shumë hadithe të tjera, andaj na u ndalëm edhe me e komentu këtë hadith. Prej temave ose mësime dhe porositëve që dalin nga ky hadith është devotshmëria. Devotshmëria është një gradë e lartë të cilën e synojnë besimtarët, dhe që duhet me qenë një prej objektivave, qëllimeve të mëdha, të cilën duhet të ketë besimtari në jetën e tij për të arritur. E arritja e kësaj grade të lartë në jetën e tij kërkon një xhihad në nefsin e vet. Edhe andaj besimtari asnjëherë nuk ka argëtushim me nefsin e tij. Beteja dhe gjihadi i ti me nefsi ti është i vazhdueshëm, dhe e sa të është gjatë. Nefsi, egoja e ti, e urdhon ka e keqe, e urdhon ka e mbrapshte. Si sëtë Allah në kërën, inë nefse le e marra të në misu. Nefsi, e urdhon njëru ka e keqe. E udhëzimi jëtë, imani jëtë që është zeva në tante, të urdhon ka e mira. E të ashtë ti gjindesh në brenda ti dy luftimi, mes nefsit të edhe imanit të. Edhe kush dominon i tilë bosh, kush fiton i tilë bosh, kush triumfon i tilë bosh. Nëse fiton imani jëtë, atërë e mërë të marë. Shemë të ashtë sabat marë. E ki nefësi që do të flenjë, më shohë, më zitë për shtratë, më zitë për shpije. Nefësi ri pra atë lëku. Para se me ramë me flenjë, nefësi ka dhëmë në rejë, bërë më abet, bërë në qefë, shëtit, rejë me shohë. Kur ki ramë me flenjë do të flenjë, vazhdoj e gjumin, më se prishë rratë lëku. E do imanit atë ja. Po, kam qefë me nejë të halë, mirë po, do me shku me flenjë. Na, no, pëse? Se kam në qunë sa va.
Nëse biu në 11, 12 në fletë, e ka blet 4, 4 e gjithë kushë. Se ka mbu një sot qëmë. A më më rëmë 2-3, është rëzik, edhe mundësia me e madhë është mësë muzgju se muzgju. Andërinia që rinë gjithë natë në pashu, rarisht rasën në tokë të minume. Ku mundësia për më rëmë mina është me e madhë se sa mundësia me shpëtu. Edhe në muslimani është i menqër, i prinë punëve për para. Edhe nuk lejon më ardhë para një situatet tjilë, që me konë para tokës minume edhe me thamë dhone, jam i Zoti edhe tokë minume shpëtoj. Me simtari në thështu, po përgatitet, edhe janë iman imanit të vetë. Andë kjo është islami. Allah i madhëshëm dhe dhënë, ne ka dhënë dhurat imanin edhe ne ka tregu rrugët se si me e shpëtu imanin të, dhe si me e rrujtë atë. Këtë që këtë gjahë që i bërë për esë njefëse dhe imon, këtë që kjo luft, këtë planifikim, kjo organizim jetës është për të arritë dhe vëtë shumëri. Që pastaj, kërë vend të gjë i badeti, ti me automatizëm më gjindë aty, sepse mo, i e ngopë me imon, i e kurdisë, me takuallëk edhe nuk ka nevoj ti me mendu të dyherët, që mu që është e mirë, të ja të këpë qimë. Gjdo i badet që duhet ti, veç mu e këtë analizu. Gjdo fjarë të mitin me dhëmë veç ti mu e thu. Nuk ka nevoj ti kështë me thonë fuje, bëje, shko, sepse e ke arritë më thonë, gradën e të bëshmërisë. Mirë po, edhe të bëshmëria, veç të bëshmëria i ka nivellet në brenda, sajë. E tash po folim për nivelin më të lartë, që me lon edhe disa gjëra që janë halal. Shikoni, edhe disa gjëra që janë halal, nga friga, mos bim halal, ose ndjarët pa përqyshu. Me bën muhabet, me mi që dhe me shok është halal. Ama nëse ai muhabet, bo të sebep me të ikë namazin me gjemat, shka bo, halal. E këtë është muslimon i meqër i ikë që këti halalit, i cili mundët me të largu për i ibaditit të madhë. Edhe kjo është një regull që fatë këtë se shumica e besimtarëve, sëtë nuk janë të deshme e kuptu. Thotë Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhu, La jeblugu l'abdu haqiqatu taqwa hatta jeda'a ma hake fi sëllë. Robi nuk mundet më arrit takvallukun e vërtet. Deri sa nuk i len gjithë duhar e gjera që e prejkin zemë, janë brejnë dërgjegjë. Gjithë duhar e kur balafosh është me një situatë që qartë bëj, ata bëja mështë ta bëj, nëse si rahatunena mos e bërë. Se zemrat tona janë të kurdisuna në përgjithësi me qenë në fitrat, në të shmëri. Deri kur, deri sa të prishet e fitrat, me të lajthit që të vjemë të vazhdushëm, ama për deri sa ka iman, për deri sa ka odhëzim, për deri sa ka dituri, atër e zemrë zakonisht është e prirë për me quka e mbarë. Edhe anë në jona si është imani e ka vendin zemrë. Dhe kur ngopë zemra jote me iman atëherë, të urnëm ka e mira dhe të ndarëm për të qijave e zemë. Dhe nërme shku të mungon imani, ajo në zvrapset. Ama, për diri sa ka iman atëherë, ajo të urnëm ka e mira. Edhe, qëtere që do bëdha faqosh me një vejpër që mundet me kone keqe, më kjera hatë zemra këtë, kujtisë, mëse bëngitë. Andaj imam të imi, arrahimotele, përmend këtë fjallë të ablejmë në omerit, dhe thot më një verëzion tjetër, robi nuk arin nivellin e devëshmisë të vërtet, deri sa mes ti dhe haramit, nuk e bën një perde për haramit. Mes ti edhe haramit, po shumë nivellet, shumë pengesa për halal, në biznes, kjo shumë është përënsi, sepse në biznes
njerëzit afrohen të meqja në fund, edhe valla gabova, ty, qka pritët, i afru haramit. Kështë i afrosh haramit mos, pra të rritë lartë, ruje ndërshmërin tonë, ruje djesën tonë, mësë leve me të përgly, me haramit, rritë lartë, haramit. Tash mundësh me, mësë me fitu ti, sa fitojnë tjerë. Por mjafton për ty që aje që ti e fiton është e pastë. Me të ofrua altan 24 karat, që është ma e pastë, ta non, non, non. Se një mi s'ka, dhe le ma non, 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 altoni ma e pastë. Është ma e mirë për ty, apo me thonë për shembol, ta është e ne të në pazar tonë që shqitin edhe 12 karat, altan. 10 karat në është të rejtë. Zakonisht 4 meqë është me uta që shqitet, si standart të artarët, mirë për përshka këse ka guzim e disa artarët me përzi edhe me përgly pasatin e arit edhe ma shumë të që duhet, ka mësi me rrë dhe në 12 karat, 10 karat, ka mësi edhe 8 karat, që pas disa ustalarëve të fisa në atit. Të është i me të adhonë të pasër e kemi dhaka, për me të adhonë për lirë. Të është ka ndodhë një njëri që është i pa informuar, e blenë një altan me një jetë që 4 mëjë që se ndodhë një ditë e pashë një, një rësta. Edhe vjen të është të shetë, dola, ti për 4 mëjë që kemi blenë, po kjo është altan i këti venit edhe të ma shumë të 12 që zore kemi e gjithë. E të është i mërzitësh, kër e mërë vesh se altani që ti i ki vlejt, të menu se është i pasër, ka dalë ti i përli mërzitësh. Edhe normalisht si përnjëve ka qef me konë sa me i pasër arë. Qashtu edhe fitimi i rëstut. Me i pasër me konë është 24 karatës. Ani se është pak, ka ma vlejt e konë të përhershme, nuk i bje vlejtë. Si të përlyve të altoni i bje vlera, pesha. Edhe, ku te ke vlerë shtrejt, e përvej me shqip, se në shetë qatë shtrejt. Edhe risko Allah dhe shqishtu si altoni se ka të kërë. Pak, ama ka vlerë për hershme të madhe. E besimtari du me thoni i vëmendë shumë që. Pak halal, është ma hajlefe që përkëmara hoqëllartë dhe babalartë tonë. Pak hajlit, pak halal është ma hajlit, se sa shumë halal. Se shef hajlit, haram. E kjo është e gjihadi që ti e bën me nefsin tanë për me mbrojt vetën, jo vetëm të rrisku të puna, po të gjitha me i damë. Shumë të na o gjallarat, ko është të kvalo? Me rrujt vetën që mës me dhonë fetëfo, me apo qefin që bonë. është gjatë me nefsin, se të kjinë gjemot, për shumë. Është i famshëm, i pushtetshëm, i pashëm. Edhe qka, si t'ja bëjsh qefi, den nej cokë mishë, den nej dhurat, den nej shëtitje, den nej umrë, den nej, edhe ka është tim, bo një qefi në ti, folë si pas qefi në ti. A më rrëgla fetore, e tash, si tash, gjdo mjeshtët, i din ato hapsirët e manovrimin, edhe hoxha, e din hapsirën e manovrimit. E takvalloku i hoxhës nuk e len me ju afru haramit iq. Edhe mes një dhe haramit bon shumë perde. Edhe i rinë largë. Asaj që me mbrojt takvalloku në vetë. Se ky svide e ti nuk është tek biznesi. Svide e ti nuk është, svide e ti është tek fetfaja. Tek amaneti i turisë. A ka me për cilë, atë ashtu si është i përqejku t'i përqej, si përqejku t'i përqej, apo ka me këshin me bo lajka. Mja përshtatë, po, ka shumë dhe përmena njëri të pushtetë që mësë të pasur. Ka në redhe gjemot i thjeshtë, i bo të fit në hoqës, t'ja bo i qipi në latin. Edhe lako, për gjematin e thjeshtë një fetfa, për atë pasurin një fetfa, për atë pushtetëshmin një fetfa, për atë famshmin një fetfa, kitë lake. Ska
اسلامي سكا لا كلا وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه شو قيمة دريد كده بسات كوش دار يباش كان جيت الاسلام يومه واسلام اسجد القران لا اسجد بيغامبر رسول الله صلى الله عليه وسلم نسنا يمي على ليفل تاع برجيسيز ده كده تقولك اتري يمي سينجير نا برسيلي نا اسجد القران نا Nëse na bie dhe vëshmëria dhe na bie sinqerit atërë, a bëjmë lakë e lakë. Më dojmë se cilit, mja ku të ka, mja po qefit ati. Nëse cilit për neve, biznismeni e ka këtë sfit, hoxha e ka këtë sfit, i pushtetshme ka këtë sfit, i famshme ka këtë sfit, akademiku ka këtë sfit, pushtetari, këtë ka këtë sfit. Edhe duhet njëri u se cilit me e bo gjihadin e vetë me nefësin e ti që mës me leju me rahën në nivel të kësaj dhe vëshmëri. Thot imam në Haqjeri, rahmullahu ta'ala, wal muradu bi takwa, qëllimi për takwa lëku në këtë rast, është wiqajatu nefsi ani shirki wal amali sejjeti, ta mrosh vetën nga shirku, kufri, nga pute këqia, والمواظبة على الأعمال الصالحة مكين الريغل الريغل نكون تميرا شوف شو هاد الديفينيسيون رويو بري الشرك ولا كوفيت جناب الطويل رويو بقوة الشيا جناب الأولى هذا باش دو نكون تميرا فت أبو درداء رضي الله عنه تمام التقوى أن تتقي الله حتى تترك ما ترى أنه حلال خشية أن يكون حرام. تقوى لكم نبيلي ما ينار تقوى لكم أشجة تعريش نعد نبيلة تلانش أتريك تيدين سيش طالان غفريقا نصي تعمل حرام يدو غفوش يسيو بعد نسان جي أشت الله بس فتبك كيشيبة لرغوش بسيطة ونال كفير نمشكا largohu për gjerave të paqarta edhe të dyshim të njëtën tame që të mbrosh imanin të. Ulema të thëjnë, e takua ala thelathe më ratim. Takua luku është në tre nivele. E para, e të waki anil adhabil mukhalledi bit të bërru i vinë shirkë i vërë kufrë. Të mbrosh vetën nga dënimi i përherëshëm i gjëhenim. Duke largu nga shirku dhe kufri. Kjo është niveli bazik i takwa lëku. Nëse se ke arrit këtë nivel, Allahu më rrujtë, se në shpëtan. Thëtë Allahu dhe gjerat, wa elzemahum kelimet e takwa, dhe ju obligua të ju benjazve fjale e takwa lëku, e dhe vëshmërish, e cila i shpëton njëzit nga gjëheni. E dyta, التجنب عن كل ما يؤثم من فعل او ترك حتى صغائر عندكم رئيسي اتجثا جناها ضويا بالذول في جوشن ابو ذيبا اكيو اش كوبتيمي اي نيور تاكوال شو شميسا بينيف وثن يي تاكواس دوت مكون تاكواس اكيو اش تاكوال بودالو بي جناها ضويا بالذول Edhe kjo është kuptimi asaj që Allahu Kur'an, "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu." Sikur se banorët e një vend banimi të kishin pas iman dhe takwallah, le fatahna alayhi barakatin min as-sama'i wal-ard, do t'ia çeshim bereqetin nga qielli dhe toka. Kjo është takwallahu i cili nën kuptohet zakonisht ku përmendet në mesin e muslimanëve. Dhe niveli i tretë, më i lartë, an yatanazzaha amma yushghilu سره عن الحق ويتبتل بشواشره الى الله اتريد اشكاش مولى هو قد çdo gjë që e angazhon brendsinë e tij nga e vërteta absolute e Allahu subhanahu wa taala kjo është niveli më i lartë po në jetën tonë mos më leju asnjë send Sa dhe e madhe qëftë, ajo me të largu angazhimin e zemrës tonë, mërësis tonë, me të qëka tjetër përveç Allahu.
ويتبتل بشراشبه إلى الله لما تجث كان نتي يبرجروه الله سبحانه وتعالى قيدود الأطيب أكيو أشتو ما ليش نبيلي ما ينار التقوى لقد أذى ما يرام سأشت أفشتير يريو مجبش بتجث الدشيرة بذل أكميمة تدي As kush meneve të dëshirët dhe lakmit nuk i shprej në sesit. Po ja shprej veç ati që ka matë afër, matë në kushtë. Pse se janë gjëra private, po i kanë edhe ato niansat keq kuptimit. Andaj, kur krejt që këto gjërat matë private, ma intime tuja që ki mrena vetës, i bëm të gjitha këto vishen veç për Allah. Dhe në lidhje me adhurimin të antarot, atërët i kërë një nivellin më të nartë të takurë. Ashtë rohën. Andaj në përthejme që kam të shumë këtë gjihad me nefësit të tanë, vazhdimisht. Andaj kjo është kuptimi asaj kur Allah dhe, itte kulla haqqa të kati. Keni frikë, Allahu me një frikë të vërtet. Jo vetëm e jashtë me ja të shijet se ka të takurë, po edhe e në brendshme. Jo veç kur ki njerëz me vete tjesht takua, po edhe kur s'ki kërka me vete tjesht takua. A është letë, në po është letë. A mundet me vose cilin, nuk mundet me s'ki. Andaj sot shumë musliman po përzijen gjona. Normal shumë musliman sot edhe publikisht për një gjonoha dhe gabime. Po kur shpëton për kësaj, nuk shpëton për kësaj tjetërës. Që privatisht, në njësën, sekretet të ti, ai nuk e ka atë fuqi imanore për me rezistu gabimin dhe devijimin. Thënë ulema, që kja dhith, që jemi duke e sharu, dhe edhe nëse është argument për nivelin e dytë të devashmërisët, mundet nuk përdo, edhe për nivelin e tretë. Lene halalin, nga frika e, rënjës në haram. Sigur se të zbatujmë të regullat muslimanat sot, shumë do të ishin të vëmenshëm. Në shemën të një prej gjërave që i kemi shumë zakonshme, të rëndonëta, fjartë të tonë. Sigur të ruemi ne që mos bëhen shkak fjartë të tonë me fitu gjëna, ne shumë pak dhe foqëm. Zdo i lejeshim vetë vetës me thonë shumë fjarë për edhe ditës. Pse, nga frika se ndoshta kjo fjarë që është halal në origjinë, nëse vendohet gabimisht kur s'duhet, mundet më shëdhur në makat. Për shemë, një shaka që ti e bën me një shok tonë. Që ti je i hapur dhe i lirë me te, Për në momenti që bëhet shkak që e shakajote me i rënu shokun ta, me të drejtë, sepse ti e ke rënu, e ke folë pa vend, e ke folë kontekst nga bu, i fjeri që është e rrimë, bëhet haram. Se u bëne se vetë me i rënu vla unë ta. Parë më ndoni, sa e lartë edhe më dhe shtullu është kjo ndjeshmëri që përdon islamin, të një besimtar i sinqert edhe i devoqëm. Ajo që u sot budhizëm, për shemë, nuk do kishte me egzistu. Sese nuk lejon, ky edukim i madh fetar, me kësilloj të këmëdhuku, që fjala jote me konsepe për të kush mundi keqë, mu shqecu dhe asaj që të e këtë. Gjithashtu principet për të kemi që dalë nga kjo hadith është elduar i që e kemi përmenë vazhdimisht që është njëra prej mënyrave me të cilat njeriu arrin tek niveli më i lartë i takvallahu. Edhe për këtë shkak Imam Neviu rahimahullahu ka përmbledhur këto argumente në këtë kapitull se ka folur për takvallahun kemi folur në fillim atëherë. Tani jemi të folur për verën edhe është përmenë, dhe më dhonë, kjo hadith në këtë kapitull për me e ndimu besimtarin që shkallë pas shkallë, gradë pas grade, nivel pas niveli me arrit të takvalloku, po të kulmi i takvallokut. Thojnë ulemat,
prej kushteve të takvallëkut është të vëkki shubuhat, më urujt prej gjërave të dyshimta, të paqarta. Thot, u tërki l'halalin mështebe fi, duke lën edhe halalin në të cilin ka dyshim, ndoshta mës ka ndo një dos të haramit, ose ndo një nians të haramit. Ose mës bëhet shkak, kjo halal me më qu mun haram. Edhe andaj, edhe vërëi është e ndërlidhën, ose e ndërlidhën me takvallëkun. Andaj sahabët dhe tabiinët e kishin këtë logjikë të pranishme në jetën e tyre. Dhe ata mundoheshin të ruhen nga shumë veprime që mund të jenë halal, ama ose mund të kenë një nians dyshimin të, ose mund të jetë sebeb që më qenë në haram. E thot Abdullah ibn Umeri radiallahu anhuma, inni la uhibbu an ad'a bayni wa bayna al harami sutratan min al halali wa la uharima. Dhe une mes meje dhe haramit du të bëj pengesa, perde, prej halalit. Që në mund shumë halali i lonë që mës t'ja afrohen haramit. E kjo është ajo, kur ta kishë gajle e fejnë. Kur të mos t'je mashtru me dynjo. E kundër ta e bën ai që është i mashtru me dynjo prej muslimanve. Ai i shkyjnë ato perde të halalit, 1, 2, 3, 4... edhe i afrohet haramit. I thotë, çka, une i di mirë të punë, edhe kam përgaditje që me ju afru haramit e më smeron haram. E kjullë e manovrimi i rrezikshëm, që quhet për shembull në gjuhën e sotit avantur, që e shtin vetin, domethënë ballafaqohesh me sfida dhe rreziqe, pa nevojë. Zakonisht janë fatale, për shembull avanturista, ky lloj guximi ka fund fatal. Edhe te besimtari, në momentin që ai jep vetes të drejtë me ju afru harameve, me bën një lloj avanture të tillë, në fund që ka mendon ka më ran haram. Edhe fundi ka më qenë fatal. Ndoshta ka i vepra të mira dhe sinqeritet që e shpëton pas të pe ati haramit me pendim, ama ka mundësi me qenë edhe rënje pa ngritje, rënje pa shpëtim. Allahu na rujt dinin dhe imanin. Andaj thot Sufjan ibn Ujejne, rahimullahu ta'ala, la yusibu al-abdu haqiqat al-imani hatta yaj'ala bejnahu wa bejnë al-harami hajizin al-halal. Robi nuk arin imanin e plot, dhejsa mes ti dhe harameve nuk bën pengesa të shumë të prej halalit. U hatta jeda lë ithme, wa ma të shabehe minho. Dhe dhejsa nuk e lënë gjunajnë dhe gjdo gjë që i gjanë gjunajnë. Ose është e dyshim se mund me qenë gjunajnë. Thot Hasan Basriu, rahimullahu ta'ala, inna ejsere nasi hisaben jaume l'kijameti, alledhina hasebu anfusohum lillahi fi dunja, وقفوا عند همومهم واعمالهم. Njeriu me llogari më të lehtë ditën e kamet ka qenë njeriu i cili e ka llogarit vetveten në dynjë. Dhe është nal të gjitha preokupimet e tij dhe veprat e tij. Ato preokupime që kanë qenë sinqerta për Allahun, ato i kanë realizuar. Dhe ato që kanë qenë të tilla i kanë nal. Vjen një ide, vjen një mendim për një punë. Ndale që në startë, e ki për Allah, apo e ki me të pa njërzit? Jo, dhe me pa njërzit, lene më se ma. Ka të lodhësh. Ka të lodhësh. Nëse, e ki për Allah, vazhdoj. Andaj në surën Kef, që le zotë gjdo gjuma, që është sunet, Allah i madhe shka thot, kul, hel në nebbi u kum bil akhsarin e amala. Thuaj o Muhammed, o musliman, a dënit ju kallëzik, kush është ai që bën punë, ama punë e ti në humbje e qënë. Alledhine dhalle sa ajuhun fit hajatit dunja. Atyre që kejtë mundi që ka bënë dunja, ishën huqë. Edhe pse ata mendojnë, enahum ju hsinu në suna, se janë të bo mirë.
Nëse ti nuk i ke për Allah hiç mos e lodh. Mos e lodh se këta i mund kanë shku kot. Ama nëse ki për Allah, vazhdoj se sado që është e vogël e për Allah, ajo ka pesh. Sepse njeriu edhe pastaj kur e sose këtë porosi Imam Hasan Basriu rahimahutaala, thot inma yuthqilu hisab yawm al-qiyama ala alladhina jazafu al-umura fi ad-dunya, thot ka murandu peshorja e atyre që do thot nuk kanë me llogarit vetë, nuk kanë me llogarit vetveten në dynjë. Dhe nuk kanë murujt prej gabimeve, si të mëdhojve, ashtu edhe të voglave. Pastaj lexoj ajetin kuranor, ku Allah thot, se njerëzit kanë thënë, ja, vejletena, ma li hadhel kitab, la ju gadiru sagiraten, wala kebrin illa ahsaha, wa vajedu ma amilu hadhira, wala jadhlimu rabbu ke ahada. Ka me thonë njerëju, vaj për mu, qka ka ky kitab, ki liber, ki regjistër, i cili s'paskalon ast voglat e ast mëdhojat pa i shenu. Aty kanë me gjithë të regjistrume. Edhe kjo regjistë ka me dalë para qdo njërit, para ti, pse sepse Allahu as kujt nuk e bën pa drejtësi. Andaj thot Imam Taymija, rahimullahu ta'ala, duke përmend dobin e praktisës e disa gjërave halal nga friga e mu bo sebep ajo për me që ka harami, thot, wa dhalike li enne në nufuse idhe ta'adet, idhe ihtadet il masje, la të në fatim, anha një fita me në gjejda, se njeri ju mësohet me bo një gjuna, nuk mundet mu shkepi ati një gjunahit me një shkepi të madhe, illa biterki ma ju karibu hamin el mubah, përveç se nëse largot edhe për një halalit me sasit barabart të aso që ka bo aji gjunah. Thot, si që kanë thonë ulemat për para, se robi nuk arin të kvallukun e vërtet, deri sa mes ti dhe haramit nuk bën pengesa për halalit. Kur njeri o shumë i smund, edhe i bje imunitetin zërën, njerëzit mjekët punojnë njarit imunitetin, pastaj me e shëru. Edhe të nëse i lejon vetës me ranë shumë haram, pastaj e ki shumë fështirë me e ndru kulturën tënde. E duhet shumë mund e të shëndaj fipin start të rikë larkë harameve, më slejo me ra, se mëse të duhet shumë halal dhe milon për me u stabilizu në rrugën e drejtë. Pra këtu e mësimet dhe porosit që darin nga kjo hadith dhe me këtë mësimet dhe porosit të fundit e përfundim dhe shërimit e këti hadith që pastaj në desin në arshëm i shëllatara karim në kapitullin 6-9, një kapitull i cili të regon se në momente ku prishet dy njoja, atër mene i të vetë ndoshta është ma mirë si sa më përzi me njëzit e prishur nga friga e humbje së fes, humbje së amanetit. Kapitulli 6-9 dhe vazhdojmë me hadithin 597, insha Allah të ndesë në arshëm, në këllutu Allahun në e bjetë të dobishme dhe vepra të mirat, në e pësin qëtet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kërë në ka bashkuar në këtë gjami, për nësuar këtë hadithe, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam jannatul firdaus wallahu ta'ala alam sallallahu ala muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.